nëse do të kërkoja që të tregoje publikut ndonjë momentum që nuk është thënë deri tani që mund të ketë qenë për tetë madhës tek ai, domethënë që është i vogël por është interesant. Kush do ishte? Domethënë jo vetëm madhështinë e tij të veprës, të mendimit e tjerë e tjerë, po të njerëzores ti, kush do ishte që na jep një dimension tjetër të ti? Unë doja të i tregoja publikut një pjesë e madhe e cilit tashmë e një, Kadare, se Kadare ka kohë që rinë në Tiranë, që shkon për ditë një kafene, një venilja, që takon njerës nga më të ndryshmet, unë ja kam kryuar këtë mundësi, dhe ka qenë, si të ush, sjeda ime, mënyra ime se si ka dërën të afroj me publiku. Mm-hmm. Kjo nuk është e meritë, kushtë edhe që po thëmë si shë e imja. Po sepse do të bëjt dikush. Jo, do të bëjt dikush. Ajë nuk e bërë. Për shtype njëzë është që me të nuk flitet, nuk uzon të flitet, edhe kur ngrije nga tavolina, habitën se si folë dhe me që si dinde Shqip gati. Sepse kjo vjen nga jo, s'ku është madhështia që e ka, misteri që e ka, sjellja e tij, nuk është nga ato që thonë në zbonë marrëdhënie, mos si kaloni, si shkon, s'të flet fare me gojë, nëse ti nuk ke takim me të. Mm-hmm. Po nëse ti ke takim, është shumë i vëmendshëm. Por ajo që është i pari kryesor ti është ndershmëria, që pak flitet. Sot jesh i ndershëm, ai është një intelektual i ndershëm. Dhe ndershmëria ka qenë i pari themelor i tij gjithë jetën. Unë ka pasë rrasë, edhe kjo kërën pasë debatë, në gjokë ka legjë, a i thotë po, ashtu është. Kur asë një nuk qitë mas ditë shkaj. Nga kjo buron, nga kjo në shmëri, buron pas taj, gjdo gjë tjetër. Nga shuria për tjetërin, vëmëndja, vlerësimi për tjetërin, a i është shumë i vëmëndës. Kujer, do të bëjë, tjetër pyetje, qëfar ledzon të Kadare së fundmi? Cilët ledzon të? Tani, se fune, du të parëm se sështë sekret më tani, Kadare Nala, Kadare me fjallë, edhe me intervjistën e Berdë dhe Pashtë, ishte i lodhur në i moment që mu dhe mu zbaj intervjistën, themu, sepse gjendja e ti nuk ishte tjilë, më në di si e për intervjistët, qëfar zjarëmije, qëfar nervi, qëfar replike ka, kursa i, së kush më thot gjera, por, kohë që kaloi me fjalë për moshën e tij relativisht jo të vogël, nuk është se kishte ndonjë interes pas atë zonë, dikur lexonim shumë shtypin. Mm-hmm. Ku shkoi me gjithë ishte shumë interesuar se ç'bën në Shqipëri. Ishte shumë i vëmendshëm, gjëja më kryesoi ishte emisionet e lajme, i ndiqte, ishte gjithmonë debatet, ishte gjithmonë jetonte. Ashtu. Ajo që tha Berdi për shumë interviste, sa shere ke mërë Berdi, apo jo? A i donte dhe ishte a që rigoros, ke titulli, ke foto që dhe vje, ke në titulli. Ke titulli, fotoja, gjdo loj me gjithë. Se Berdi tha në vinte në doshkim, vinte të kun, dhe unë ta bëja, e shikonte, e korrigjojnë pra disa herë, pas e dilte, është këshu, apo jo? Më ajo nuk mund të ishte për moshtë që ka, sepse vetë, jeta njerëzore nuk ta lejon këtë gjë. Ky ka qenë, po unë dojtë thojë diçka, me që jo e ka lutë atë, Piero Milkani do të fliste për atë, Piero Milkani fletë për atë zonjë Schneider, me që atë, Piero është një intelektual i shquar, Piero ka bërë një film për Kadaren, haroj të thoshtë dhe s'kishe ka. Filmi është bërë bashkë me Top Channel, dhe do shfaqet filmi. Filmi, unë kam qenë i panishtë në këtë filmi. Po të vinë ke episodi. Dokumentari dhe... Ke dokumentari është pjesë... Piro do shfaqet në Top Channel në fundit. është pjesë e filmit. Top Channel është autori i filmit. është autori dhe do të shfaqet në fundjavë, për këdo që... Fragmenti. Duhet ja themi këto dhe të ndjekë, sepse përbën interes të manë. Fragmenti me dritërojmë, është pjesë nga filmit. Ose në është një pjesë bruto. Unë e mbaj mëndë shumë, ishe i ditë të tori, ishe shumë thotë, sepse kështë në shi gjithë ditër. Unë aty kam falin që jam, bjese shikoj ishte me flok të zezë aty, ka e 15 vjetë, edhe unë kam falin se serë dhe zonja Kadare, sepse erdhe i zonja dritërojt, du të ishte thu 2 qifte, 2 miqë të di kurshëm, ishte mëndja Piro Milkani, po Piro e Haroj, ti bashkon dhe këto, Piro kishte e dëshirë të madhe për një loj bashkimit të tilë, dhe shpesh herë i thoshte Kadare, Kadare, jo se zdo, bashkë ti tip që nuk është se e ka kështë, o, me qefë të madhë.
por ama është Eros kur ulet. Edhe erdhi, duke dril nga fto, drejtora ishte me këmishë, me gjaketë, në me gjupa, edhe Sadia, më fali, edhe duke drilësh, i tha, kadre, qarë ke, dhe me që, pse po drilësh? Po tha, po, ti më ke lidh, tha, me këtë burë, tha, dhe po drilësh, se kur është bërë dasma e kadares me Elena, është një orë drejtoroj me Sadia. Aty a një orë, ti më ke lidh me këtë burë, edhe i tha, që kemë bërë në me këtë burin dëmë dhe dhe me që kemë bërë. Ishte shumë e bukur, si skenë edhe një paqëtim, si kundë do të përmendë edhe një në këtë pikpamje, në këtë huli, një postim të profesor Qosës për vdekën e Kadares. Më përqeu shumë, ishte një mesazh shumë i bukur, që vjen nga Kosova. Ato dy kam pasë shumë debate. Shumë. Unë kam qenë në mes të këtyre debateve. Unë e di se si ndodhe, si u zhvillua, por di të them një gjë. Në dhjetor të 99-ës, kur ishte panajiri, i bjet ishte panajiri parë, dhe jo zyrtar i librit në Prishtinë, sa po ishte shkruar Kosovë, dhe Kadrej promovoi librin Rakë i Mortë o Pamë. Ishte panishëm dhe Qosja, a i foli dhe ka thënë, unë kam shkruar 2000 faqe për Kosovën. Këto 200 faqe jam më të mrekullueshme. Pra ishte një misi shumë e bukur atyre. Kështu e ka jetë, unë kuptoj, ata janë personazhe të rëndësishëm, të ka njohës, media ka bërë punë e vetë. Si mund të jenë normal shumë, do të ishte të marshme, do të ishte të zakonët. Por dhe mesajt ishte shumë e bukur, dhe unë dhe dojtë kishte mesajt të tila. Si që edhe takimi me dritërojnë me këto. Pra të dini këtë gjë, Kadare është një ndershëm, është bujar, nuk është që thonë Gjorg Kastrit, di se çfarë të të ofroj, por kryesorja është që është serios në çdo gjë. Kjo është qartë, është serios. Më vjen të përshtuar diçka që është shumë solidar, Ismail, pra në ndryshim nga kjo që thuhet, ne që e njohim dhe më nga afër, shumë solid, ka dhënë me dhjetra mos më shumë parathënie librash, pafund parathënie librash për letrarë të rinj, për studiues, për dhe jo, për s'ka dhënë shumë. Ka dhënë para, nuk ka qenë i kursyer në të, ka dhënë. Jo, më fal, unë do të korrigjoj këtu. Kur thua ka dhënë shumë, do të thotë jo, ai nuk jep dhe fare. Jo, ta. Ka shkruar, po janë të shkruar ato bujar. Janë të shkruar se kjo tregon, më fal, kjo tregon që ai nuk lçon e pe ai. Ai mund të bëjë parathon janë me gishtat e dorës në mur parathonit. Për ata që besonte. Për ata që besonte. Kjo që nuk e parathënë nuk po e cënoim. As juve as ata. Bujar, s'është e vërtetë. Ajo që ka dhënë, ato janë të botuara, e pas do nuk do të debatojmë në këtë aspekt. Ato janë të botuara, ka dhënë intervista pafund. Ja, intervista në media, pafund. Për gazetarë të ndryshëm etj. Por edhe pra ishte një person i cili nuk e kishte këtë këtë si tem të murin e kishte. Nuk i gjej kodin e komunikimit. Për parathënjet e kishte, nuk jep parathënje. Në një moment caktuar tha, pëlqeva një poezi të Sadik Bejtës, dhe kjo hapi dyrë dhe ti e kishe në këtë suaz, të tipit që ishte solidar me ata që donin, me ata që i besonte që ishin talente.